fshati Qanakaj është pjesë e njësisë administrative Hyzgjokaj. Fermerët e fshatit janë pozicionuar kryesisht pran tokës dhe serat i kanë si sektorin ndihmës ku nxjerrin të ardhurat për të mbijetuar. Po të hedhë vështrimi për gjatë rrugës që lidh fshatrat e Darsis, vëren se në të dyja anët ka plantacionet të tëra të mbjella me ullinj. Nga bisede me fermerët e fshatit del se afër 80% e familjeve kultivojnë ullirin si bimën kryesore nga e cila marrin të ardhurat kryesore për mbijetes. Është një dukuri interesante sepse varietetet e ullirit që janë kultivuar në fshatin Qanakaj kanë ardhur si bim nga ishulli i Kretës. Kjo për vetë faktin se ullirin e kanë sjellë këtu djem të fshatit të cilët punojnë në emigracion dhe kjo është zgjedhja e tyre. Një ndër këta fermer që ka mbi 20 vjet që është kthyer nga emigracioni dhe e bën jetën në fshatin e tij është edhe zoti Bilbil Tabaku. Ai me gjithë familjen kanë mbjell disa kultura në tokën e tyre, por ullirin e kanë prioritet. Fermeri tregon për shikuesit e televizionit 4 Plus se si vjet prodhimi i vajit të ullirit ka qenë i kënaqëm, por vaji u ka mbetur pa shitur. Në këtë gjendje pezull për mungesë tregu ndodhet pothuajse i gjithë fshati. Fermerët kërkojnë që shteti të ndërhyjë me politika lehtësuese me qëllim që prodhimi i huaj të mos ndikojë në uljen e çmimit të vajit të ullirit të Darsis, e cila garanton vaj të cilësisë së lartë dhe bio. Ka ardhur njëri për të kërkuar vaj në Qanakaj? Jo, deri më sot jo. Nuk ka ardhur? Jo. Pas ka nërmen që të vinë njëri që të ndulloj vajin. Vajin e gjithë për shpia. Po si do bëhet si pas? Po të rrinë shpi, ta hedhë në rrugë. Mund të vinë një qast që të ketë? Po me shpresa. Me shpresa. Përvoja vitit kaluar? Përvoja vitit kaluar që që grumullu, që e shqitë. Ne për trektar, ne për këshu. Privatisht. Sa e shqitë të jetë? Me 6.000 lekë. 6.000? 6.000. Ju prisni që të zini 6.000 shen? 6.000 nuk vim, po të pak në dashen 4.000 lek litrin. Po të doli 4.000-4.500 sot? Po të dashen, se du në shpiju vajnë u liri, për shatë të majnë shpiju? Po me 3.500 leku nuk jo vajnë u liri, sa i kje sharak. Merë një bidajnë, vajnë u liri dhe sa ashtë, litri, edhe vajnë u liri me gjithë të pun që bëhet. Kjo është te privigje. Mund të hedhë me po, shikoni se këtu s'ka asë një loj pesticidi. Do thoni ku bindesh, nuk beson njëri. Po të besoj. Ne po bërë mbi insekticid për ullin, bleta ngort. Po e bërës për katën dimrore. Ndodh që i bie edhe së mundja ullirit? Ndodh. Ndodh. Mund ndodh. Që bëni ju e? Ky varitet që ka në Kretën nuk preferohet që për së mundja. Ashtu? Po. Se edhe në Greqi ky nuk së përkatët. Është varitet vetë, vetiu që është. Po. I vitet funi që ky nuk së përkatët. Është vetë. Po. Mund së përkatët për krimrat. Do të thotë që është rezistent ndaj smundjeve.